Një grup i vetë quajtur Homeland Justice, dritësi për atë dheon, pretendon se ka qenë pas hakerimit të Ilbenja. për të vërtetuar këtë, këj grup ka publikuar një folder brëndat të cilit ka materialit të disa për institucioneve të shtetit shqiptar. Jusifikimi i sulmit të tyre shpjegohet në sloganin pse duhet të shpenzojnë taksa tona për terroristët e dursit, duke ju referuar për fajsuesve të opozitës iranjane që janë strehuar në mans të dursit. Kryeministri Edi Rama deklaroj pak dit më parë se sulmi kibernetik është organizuar nga një shtetë dhe janë dy shtete për të cilat dyshohet. Kreu i qeverisë theksoi se sulmi është i sofistikuar dhe në procesin e mbrojtis dhe kundër sulmit janë përfshirë dhe ekspertë NATOS. Për disa ditësh sistemet online në vend janë sulmuar nga hakerat. Pjesa më e madhe e tyre, 1118, janë rikthyer në funksion, ga 1225 që janë në total. Ky sulm ka sjell disa probleme që kanë të bëjnë kryesisht me registrimin e nëzënzve në klasat e para apo të djeta. Për këtë arsye Ministria e Arsimit e shtu u registrimin dhe i me datën 31 korik, dërsa për arshtu e sigurie nuk e nërkëthyre ndër në funksion shërbime që kanë të bëjnë me dokumentacionin që unë nevojitet emigrantëve Shqiptarë.